reflektira ose dhe mon, kemi na dhe më thonë se sa njerës që meren me shkencë, se meren dhe më thonë me aktivitet humanitar, atë janë nga që më të lomë vetën, keqë vetëm se që të vendosin në shërbim dhe më thonë të nevojtarve. Si shemë këmbet bashkohë mund të apërmeni personologjin e ruar Halit Kastratin, i cilë të kryon dhe më thonë, i cili e lenë vetën keqë, është vazhdimisht në thëmë edhe familjen keqë, vetëm se vetën tjetë një urë, të më thonë komunikuese mes donatorëve dhe familjeve nevojtare, dhe që Zoti ka dhënë për leqet përshka këti sinceriteti dhe këti angazhimi, që nuk kalën një apo pa e kuptu, të më thonë publiku i gjërë, se a i bën një aktivitet kogjët madhë për familjet me nevojt, dhe se lotin e gëzimit që a i esjelë në sytë atyre familjeve, do të është pa dyshim një lotin e gëzimit që shëqëron të gjithë ata që e përcjellin në ato momente. Për me të regu se kjo është e që, të më dhonë synod, fërgjë që synod që të bëjmë në shenguj të njerëzve human, bëmires, tolerant, zemërmblej, altruist, njerëz që e kanë prekupim kujdesin për shoqërinë, si kurse e kanë prekupim kujdesin për vetën e tyre.